söyle yüreğim. Elif, ulem më qumë mua në kompani. Të cila kompani? A do të shkosh të firati? Elif, shpirt, a mund të qëcohesh? Prit, e di se e zemrua. Ulia, thjesht dua të shkoj në kompani, thash. Mirë. Unë do t'i paketoj gjërat. Mos u bëni qesharak. Hajde ulu aty ku je. Jo, vla, më duhet të qëndroj larë kompanisë dhe risa dim se çfarë po ndodh. Të lutem më kupto mua. Alper, shiko, unë jam i sigur që nuk do t'a bëje këtë. Mirë? As ti dhe as Ude. Të dy nuk do t'a bëni këtë. Si shtash, disa njerëz po përpiqen të na vënë kundër vetvetes. Ne duhet të qëndrojmë të qetë dhe të zbulojmë se kush e ka bërë atë në fakt. Dakord? Nëse i keni hequr qafë ato mendime tuaja budallëqe që janë, a mund të kontrolloni pamjet e kamerës, ju lutem? Tani. Mirë. Shpresoj se mund të gjejmë diçka në kamerë. Do ta shohim. Më dërgoni dikën nga departamenti informacionit. Çfarë do të bësh tani, Firat? Do ta gjermoj vet atë adresë poste. Nuk kam shpresë, por ndoshta edhe do të gjejmë diçka. Elif. Elif, do veprosh diçka keq nga jenati? Më pas mund të pendohesh, Elif. Kjo është një adresë postare anonime, zotri Firat. Nuk mund ta zbulojm asesi. Nëse mendoni se kjo ka të bëjë me sigurinë, ne mund ta kontaktojmë policinë. Jo, faleminderit. Mos e diskutojmë me askënd këtë, dakord? Firat? Unë nuk mendoj se Alperi mund ta bëjë këtë gjë, por çfarë? A çfarë do thuash? Akoma po dyshoni për Alperin? E pse do t'a bënde këta? Për para? Jo, sigurisht që jo. Po pastaj? Mirë, po ja, ka shumë vite në të njëjtin pozicion. Nuk e di, njerëzit mund të bëjnë gjëra të çuditshme për para. Edhe atyre që u besojnë më së shumti. Ti prit këtu, Fulja. Çfarë do të thuash të presë? I gjithë ferre do të shpërbohet, Elif! Suden, nëse më dëgjon, atëherë nuk duhet të besoj askuj dhe ti... Ti e di shumë mirë rezultatet e gjithë kësaj, apo? Prandaj, le ta mbyllim temën. Unë thash fjallën time të fundit. Gjithçka do t'jesi më parë dhe ne do t'a zgjidhim këta. Do t'a zgjidhim për gjithmonë këtë çështje. Elif? Mund të flasim pak vetëm? Elif, zemër, pse e ka që zemër? Qëka e kështët?
falënderit për atë natë. Ja? Nga ardhët i këtu? Që po bën këtu, më thoj? Pra, ne... Unë dhe Elifi shkuam të takonim... Shkuam të takonim shefin ton. Kur ne shkuam atë... Par, qëfar ndodhi? A ndodhi gjë, më thoj? Në tavolinën e saj, kishtë një buqet aqë të madhë. Dhe karta jote ishte në atë buqet, Firat. E dashur Lule, si kam dërguar asnjëherë, askujt, dhe kartën time nuk e di se çfarë është kjo. E di që nuk e ke dërguar. Çfarë ka shkruar ai? Ai po na thot mirë se erdhët. Mirë, atëherë do ta lexoj edhe unë, mirë? Çfarë, nuk është kjo një buqet mirësardhje? Mirë, lexoj. Një ndërshkrim kaq i bukur. Shpresoj se kjo lule do të jetë një jetë gjatë, po ashtu edhe partneriteti ynë. Mirë se vini. Firata jaz. E pse po qesh, është vetëm një lule? Për më tepër dhe dyave na dërgoj. Dhe vetëm kaq? Si vetëm kaq? E po në fakt, e di që orkide do të thot diçka tjetër, por gjithsesi, mirë është. Fulja mirë, hajde, ku ta vendosim tani këto? Bën këtu? A u vendosët? Po. Faleminderit për gjithçka. Edhe për lulen. Shpresoj që ju ka pëlqyer. Është shumë e bukur. Nuk më pëlqen fakti kur kopëten lulet. Ata janë të bukura kur janë të gjallë. Është shumë bukur që ti shohësh kështu, duke lulëzuar, duke u mbajtur pas jetës kur janë gati të vdesin. Përse njerëzit u dërgojnë të tjerëve diçka që përfundimisht do të zhdukej? Nuk e kuptoj këtë, të them të drejtën. Kur e pasha të buqet në tavolin, e dija që nuk e kishe dërguar ti. Prit një minut. Zemër, ti ke shkuar të takosh shefin, tëm? Kishe një buqet në tavolinën e saj që nuk e dërgova unë dhe mbi të gjitha ishte kjo kartë. Pikrisht ashtu. E si është e mundur kjo? Në fakt, problemi është të shefi im. Më duket se është pak sa e madhe për mua. Më në fund të arritëm të takohemi. Unë jam Feraje Koksaj. Gruaja që pash me ty në ferm. Shefi im ishte ajo grua, Firat. Çfarë do thotë kjo, Liv? Kush është shefi yt? Feraje Koksal. Feraje Koksal. E kjo kompanisë si e ka emri? Investime Fërë. Investime Fërë, e mrekullueshme. Të kujton diçka? Kjo është kompania që më vodhi një tender shumë të rëndësishëm. Ata ndaluan një shitje prone shumë të rëndësishme. Ajo grua erdhi deri këtu dhe ul përballë me. E kupton? Ajo erdhi në fermë, çfarë të përpiqet të bëjë ajo më? Çfarë po ndodh, se kuptoj? Ti pse mendon se ajo i bën të gjitha këto? Nuk e di. Por ne do ta zbulojmë. Do të përgjigjesh? Kjo është e preferuara e babait tim. Ai më ndjeu përpoq të mësonte piano për të luajtur.
por nuk jetoj mjaftueshëm. Nuk do t'i përgjigjem. Nuk mund të ndërhyj mes burrit dhe gruas, apo jo? Lëri të grinden me cvete. E nuk përgjigjet. Unë mendoj se ajo mendon se plani i saj funksionoi. Elif, a mund të më japësh adresën e kompanisë? Çfarë do të bësh, Firat? Unë do shkoj të flas vetëm atë, do të përballem me të. Jo, Firat, mos e bëj. Ajo nuk do të flas me ty, e di. Por nëse shkoj unë? E si mund ta lejoj këtë? Nuk mund të të le të shkosh. Nuk e di se sa larg mund të shkojë ajo grua. Por ti e di që nuk do dëgjoj unë ty, apo jo? Shiko, ndoshta ajo mendon se unë erdhet për të kërkuar llogari ty. Ose ku ta di, thjesht mendon se u largova çatje. Lere le të mendojnë se funksionoi. Ajo do të flasë me mua. Unë do të shkoj. Në rregull? Duhet të besoja në diçka të tillë, më vjen shumë keq. Duhet ta dija që nuk do të bëje një gjë të tillë ti. Dhe fakti që të kam dashur shumë. Të dua shumë. Edhe unë të dua. Jo, nuk mund të duroj dot. Do të shkoj ta shikoj. Jeta ime, prit, Fulia, të lutem. Mirë, prit, qetësohu, të lutem. Mirë? Është Elifi. Përgjigju. Ku je, Fulia? Unë jam në zyrën Alperit. Le të takohemi poshtë. Ne do të shkojmë në kompaninë FR. Kompaninë FR? Elif, çfarë po thua? Elif? Çfarë lidhje ka kjo? Unë duhet shkoj, dashur. Por Fulia, ajo kompani, a mund të më dëgjosh? Çfarë po ndodh kështu, si kuptoj? A, zonja Dila? E më në fund. Ti më thua që vonohem çdo herë, tani jam unë ajo që pres këtu. Ku është Gjyneshi? Ne u dërguam email printerve. Ata po përgatiten për një shfaqje kërcimi. U desh pak kohë më shumë pasi po përgatiten ftesat. Shfaqje kërcimi, domethënë. Mirë. Duket se her pas here bëni gjëra të mira. Unë do e sjell pallën e Gjyneshit. Nëna dhe baba im do të vinë atje të dy. Edhe imja gjithashtu, unë dhe baba im do të bëjmë prova për shfaqje. Me këto kërcej Gjyneshi? Ajo nuk ka baba. Ajo ndoshta të skërcej me nënën e saj. Nënë e saj është një grua shumë e frikshme. Edhe unë kam shumë frikë prej saj. Faleminderit. Gjyneshi Shpirt? E dashur, kam dëgjuar se po bënit një shfaqje kërcimi, sa bukur. A është ajo një ftesë? Ta shikoj. Gjyneshi, të thash se doja ta shihja atë. Gjyneshi. Gjyneshim, se nuk ja tregon ftesën në nëstënde? Ai, Gjyneshi, kjo është shumë e bukur. Edhe unë kërcej shumë mirë, ajdin këtë?
Ju presim edhe juve në shfaqje, zonja Dila. Më në fund e kuptove se kush është nëna e saj. Gjynë shpirt? A jam kaq emocionuar? Ea, do të bëjmë prova në shtëpi apo jo? Hajde tani, bishe këtë. Ea, të shkojmë. Ditën e mirë. Ditën e mirë. E pabesuash me vla. Apo? Unë e kuptoj të ndelin dhe pronën, por çfarë kërkon ajo nga ti? Diçka tjetër po ndodh me këtë. Askush nuk do ta bënte një gjë të tillë ndryshe. Shiko, do ta kuptoje nëse ajo do të merrej vetëm me mua dhe firmën time, por me Elifin, ajo e punsoi dhe u përpoq të hynte mes nesh, e kupton? Ktu është kufiri. Prisni pak, për çfarë po flisni ju të dy? Do ta shpjegoj më vonë, Sude. Pamjet, po pamjet, a i kontrolove të kamerës? Vëlla, me sa duket, kjo grua fut thellë në firmën tonë. Çfarë do thotë ajo? Ne kontrollojmë të gjitha pamjet, por pamjet e asaj 30 minutë që janë zhdukur, janë të fshira. Si gjejmë dot, as pak? Albert, për çfarë po fleti? Rekordi u fshi, vëlla. Çfarë, gjithë kjo ka ndodhur këtu? Këtu, për para nesh? Dhe ne vetëm fjetëm mbi të? Ma dëgjo këtu, telefonon shefin e sigurimit, ose këdo tjetër dhe pyesni vetë për këtë. Nuk dua të shoh asnjë prej tyre këtu. Mirë. Të lutem, më lër mua atë grua. Unë do ta shkatërroj atë. Ule, të lutem, më lër mua. Unë do kujdesem për këtë. Çfarë do thuash, Maler? Unë jam gati të shkaktoj një aksident. Ulja, të lutem, kjo nuk është diçka që mund të zgjidhet me grindje. Duhet ta kuptoj qëllimin e saj, por duhet të jemi të qeta, mirë? U kuptuam. E qetja, apo jo? E qetë jam. Mirë, të lutem, ma lër mua këto. Zonja Eli, kur dëroni? Jam këtu për takuar zonjën Feraje. Uluni, do të njoptoj tani. Kështu mirë jemi. Zonja Feraja, zonja Elif dhe zonja Kulia janë këtu. Thua ju atyre se jam e zënë. Më vjen keq, zonja Elif, por zonja Feraja nuk është e lirë. Ashtu? Zonja Elif? Më vjen keq, zonja Feraja, por... Në regullë që dem ti mund të largohesh. Më lërë të marrë me mend para se ta thuash. Zotri Firati të tha se ai nuk i dërgoj lulet këtu. Nuk e besove dhe erdhe deri këtu. Ai nuk ka nevojë të thotë asgjë për të kuptuar unë. E kuptova që nuk e dërgoj me shikimin e parë. Shumë e çuditshme. Çfarë besimi në një kohë si kjo? Por e ke gabim. Në fakt ti e ke gabim. Unë nuk e di lojën që ti po luan, por kam një lajm të keq për ty. Ti dështove e dashur. Duhet ta dije që Firati nuk do të dërgonte kur buqeta, ose të paktën, ta kishit imituar më mirë dërshkrimin e ti. Jeni munduar shumë, apo jo? Por ju nuk e njihni fare ato. Unë e di për tenderin. Di edhe për tokën në Bodrum. Por ajo që vërtet nuk e di, është arsyeja pse po ma bën këtë mua dhe burri tim. Me sa duket ju nënvlerësova, zonja Elif. Ti je shumë më e zgjuar se sa mendoja. Ndalo dhe hajde përgjigju asaj. Çfarë dëshironi? Kjo është një histori e vjetër, nuk ka të bëj me ju. Çdo gjë që ka të bëj me burin tim do të më shqetësoj edhe mua. Në rregull. Meqense ju e doni kaq shumë burin tuaj, asa të rrezikoni të digjni familjen Hajas, atëherë nuk ka asgjë për të bërë. Unë do të marrë gjithë shka që familja Hajas posedon. Nuk flas vetëm për pronën. A e dini se çfarë do të thotë unë mbasësh njerëzit e tu të dashur? E di mjaftë mirë. Atëherë do t'jap një shans të fundit. Ndahuni me atë familje edhe burrin tuaj. Sepse kur të mbaroj me ta, nuk do të ketë asnjë gjurmë të familjes Hajas, apo bashkëshortit tuaj që e doni shumë.
zonja Feraje? Shoqëroni zonja deri në dalje. Më lërë, për ndryshe do t'ju coptoj. Sa gjëra të këqija pas keni grumbulluar brenda vetes. Do të shihemi shumë shpejt. Ti do të jesh e fundit, Imrana Jas. Pasi të shikosh se si do të shkatrojnë të dashurit e tu një nga një. Imrani kujdeset shumë për mua. Ajo është shumë e vëmendshme. E di, Imrani është e vetmja. Por unë shoh që jeni shumë mirë, më shëndet, zotri Gjemil. Shpresoj se së shpejti do të ngrijeni në këmbë. Unë mendoj se do të ndodhë së shpejti, apo jo e dashur? Shpresoj të bëhesh më mirë shpejt. Imrani, dashur. Të kujtohet për projektin tim për kafshët e ndacak që të tregova? Mos ke haruar, vallë. Imran? Urdhëro, më fal. Ti krejtësisht je të lobitur me mendjen tënde. Imran, e mban mend? Unë të thash kishe një projekt për kafshët e ndacak. Ti tha se do të mendonit për këtë. Nuk ka asgjë për të menduar. Do të marrim pjesë me dashuri, apo jo e dashur? Ej, për zotin ju lund. Vërtet, zotri Gjemil, ju nuk jeni përfshirë më parë në puna, apo jo? E, pa unë i bërë një gjë ka shkeqë Imranit duke bërë atë të merret me gjitha punët. Dua të them, projekte si këto do të funksionojnë për ne në afat të gjatë, apo jo e dashur? Dhe gjithashtu, ne vendosëm të ndryshojmë edhe emrin e ndërmarjes. Po, me qenë si grua ime e dashur është një person që e di vlerën, ajo përdori mbi emrin e babait të saj. Por tani, nën ur ka lidhur shumë ujë, apo jo e dashur? Ke shumë të drejtë, ne do të bëjmë si të duash ti. Projekti për të cilin Lamia foli është një projekt i mrekullueshëm, do të amendojmë edhe atë. Ah, Lamia, me qëra fjala, të kam parë dhe kuptova që ke humbur shumë pesh. Vërtet, kam kohë që nuk kam ecur, nuk ndihem shumë mirë, duhet të dobësohem pak. Unë di një vend, le të shkojmë atje nesër, që të ecim pak. Do të marrë dhe do të shëtisim, si thua. Seriozisht e ke? Po, seriozisht e kam, dua që të ecë pak. A e, zotri Gjemil, nuk dhe të mendoja kur që Imrani dhe të thoshte një gjithë të tilë. Të shkojmë për ves, të shkojmë tani. Përshëndetje. Përshëndetje. Zotri Gjemil, është koha për fizioterapi. Sigurisht, zonja Jasmin, le të shkojmë. Për sëri qopë të kaluar, Gjemil, gjithsesi isha gati të largohesha. Shumë falënderit. A nuk e gjelozë për këtë vajzë, a? Lamia e dashur, unë do të shoqëroj. A ka ndonjë gjë që do të thuash? Çfarë dëshiron që të them? Nuk e di. Ndoshta mund të kërkosh falje sepse dyshoje për mua. Nëse ai mesazh do të vinte, unë do të qëndroje pas teje, sude. Jo vetëm kundër Firatit, kundër të gjithëve. Por se mendove për asnjë sekond. Pas gjithë këtyre viteve, dua të them harove gjithsesi çfarë ndodhi mes nesh. Por të paktën, unë do të pres që ti të kujdesesh për miqsinë tonë. Më së paku. Më duke si ku po mbytesha krejt atje, Firat.
Ka një zemrim kaq të fortë ka jo grua. Sa mund ta kapi apo ta zgjasja dorën? Nuk duhet të të kisha dërguar vetëm. Nuk isha vetëm. Fulje ishte me mua. Shikoj vetëm. Unë duhet që të largohesh nga ky biznes. Qëndro largë se, në rregull? Me sa kuptova, kjo grua është shumë e rrezikshme. Dhe ajo mund të bëjë diçka. Pra të lutem mos vepro vetëm. Mirë, është për të mirën tënde. Të lutem. Të lutem shumë. Çfarë donte të thoshte ajo me një histori të vjetër? A mos të kujtohet ndonjë gjë? Gjithmonë kam bërë gjithçka sipas rregullave. Unë përpoqja të mos lëndoj askund pa marrë parasysh çfarë. Ka qenë gjithmonë kështu, edhe pse ndonjëherë nuk kishte asnjë fitim për sa. E di shpirt, nuk kam asnjë dyshim për të. Por zemrimi në këtë grua është kaq i madh shpirt, shumë i madh. Mendoj duhet të ketë një arsye ajo. Mirë, po nëna jote? Duhet të them, para se të filloje ti të drejtoje kompaninë, ajo ishte në fund drejtuese, apo jo? Unë do të flas vetë. Hajde, shkoj në shtëpi. Kush të thash? Feraje Koksal, nën ajo është e njohur. Koksal, Koksal. Nuk më kujtohet. Ai është një pronar e kompanisë Feraje, dhe e cila së fundmi ka hyrë në tregun turk, e kupton? Ai sapo na ka vjedhur një tender shumë të rëndësishëm. Apo? Kjo ndodh në jetën e biznesit. Gjithashtu, ajo po mbledh aksionet e kompanisë son me anë të kompaniveve të tjera që ka gjetur. Por ka edhe një diçka. Feraje i ka dhënë Elifit se do të shkatronte familjen tonë, domethënë se do të merrte gjithçka nga ne, e kupton? A, dëshiroj të punoje me atë kompaninë në vend të neve, apo jo? Nëse nuk gabova, apo? Nën, kjo nuk ka të bëj fare me këtë. Elif nuk do të vazhdoj të punoj atje. Të lutem përgjigju pyetjes sime. Nëse ke lënduar dikën në të kaluarën, duhet që ta di. A është i njohur mbi emri Koksal? Kjo më intereson. A të kujtohet ndonjë gjë? Të tashë nuk po e mbaja mend. Nuk e mbaj mend, nuk e di. E shoh që e keni thyer akullin, jeni pajtuar, apo? Ti e beson plotësisht gruan tënde përsëri. A ke menduar ndonjëherë se Elifi mund të jetë pas gjithë kësaj pune, apo jo? Nën, mjaft më. Për çfarë je duke folur? Të lutem, je vetëdijshme për këtë. Ata janë në kompaninë tonë, e kupton? Unë po të bëj vetëm një pyetje. A të kujtohet kjo grua? A di ndonjë gjë për të? Unë nuk e njoh atë. Unë të thashë shumë mirë që nuk e mbaj mend. O, në fakt, unë të njohë shumë mirë, dhe ti për na fshej diçka. Kush jeti që më merr në pyetje kështu? Kjo i ndodhi kompanisë për shkak veprimeve tuaja. Unë dash gjithçka, dash shpirtin për të bërë këtë kompani që të përparoj. Ti e duke bërë diçka më rrezikshme dhe unë dua të paguaj për këtë. Kush je ti dhe ti çfarë duhet të bësh? Duhet të punosh punën tënde dhe që të vraposh pasaj, jo të vraposh pas gruas tënde. Ti duhet të rrish në kompani dhe jo të merresh me mua. I pafityr. Në rregull, çetso. Do shkoj në kompani dhe do të kontrolloj dokumentet e vjetra. Ndoshta do të gjej diçka të dobishme. Prandaj ti të lutem shumë, ma dëgjo dhe rri larg asaj gruaje. Mirupafshim. Gjinesh? Shiko, e pesi rrotullojm? Shiko? Shiko? Ja, më lërë të ta tregoj dhe ty. Hajde, ja, vajzë, ja. Ja, shiko, ja, shiko, kështu do t'a bësh për të them. Kam pasur mësime baleti kur kam qenë fëmi, shiko, hajde. Ja, më lërë të të mësoj. Ja, Gjynesh. Gjynesh! Gjynesh, Gjynesh shpirt. Mua, për më humbet fryma për ty këtu, a nuk e shë? Nuk e shë se si po përpishem të bëjmë të mirën? Ha? Dhe e din se unë kam pasur mësime baleti kur isha në moshën tënde. Eja, hajde! Hajde, Gjynesh! Eja! Gjynesh! Gjynesh, eja po të them, eja që u! Gjynesh! Çfarë po bën? E bukura ime? A je mirë? A të them do një gjë shpirt?
Asgjë nuk ndodhi. Asgjë së shpirt. Eja, e bukura ime, eja. Të lumë ty. Të lumë zemër. Shumë bukur e bëre. Qëfar është kjo? Do të keni një shfaqje kërcimi? Ti po më thua se do të keni një shfaqje kërcimi në shkollë? Gjunesh, ti po rritër shkaq shpejt para syve të mi. Eja më përqafo njëherë. E bukura ime. A je emocionuar? Shumë, shumë. Vazhdo rrotullohu tani. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. O zot, çfarë është kjo? O, e ke bërë kaq mirë, Gjunesh. Çfarë është kjo? Gjuneshe do ketë një shfaqje kërcimi, baba shpirt. Ushtruam së bashku sot, apo jo, Gjunesh shpirt? Të lumt vajza ime e bukur. Me qëra fjala, më vjen mirë që po kaloni mirë me nënën tënde. Faleminderit. Unë do të shkoj në shfaqje, baba shpirt, si nëna e saj. Më pyeti vetë që nërisht mësues e saj. Sigurisht që do të vi, ne do të shkojmë të gjithë së bashku. Do të vi edhe gjyshja jote gjithashtu. Kush e tha këtë që mund të vini edhe ju? Dila, është në rregull e dashur. Ne do të shkojmë së bashku. Ku është Firati? Nuk erdhi? A i tha se do të vënohej, zotri Xhamil. Ja, juar, nuk po më të gjoni mua! Unë thash se kjo grua nuk mund të vi në shfaqje! Unë jam nëna e saj! Nëna e saj! Nuk kuptoj! Dila! Ngrihu nga tavolina. Baba? Ngrihu nga tavolina. Qohu, shko në dhomën tënde, që të sohu dhe kthehu pastaj. Nuk e sheh? Ti po trojnë vajzën tënde. Ngrihu tani. Eja, të shkojmë shpirti. Eja. Me lejen duaj. Eja, zemë. Ti, pse e ka që heshtur, maj? Të ti e deshe vetë, apo? Dëshiroj të merje kontrolin dhe unë të lëshat të në dorë. O vla, kjo është si të kërkosh një gjilpër në sanë. Regjistrimet nuk mbaheshin rregullisht në periudhën e zonjës Simrat. Ti nuk dëshiron që dikush nga kompania të përfshihet në mënyrë të justifikuar. Por kjo nuk do të funksionoj. Ke të drejtë, vla. Pyes veten nëse mund të flisje sërish me zonjën Imran, apo mund të gjejmë disa ishpunonjës sa asaj periudhe. Çfarë thua ti, ha? Nuk e di, Albert. A është Fulja? Po, vla. Mirë, dha ti shko. Gjithsesi nuk ka asgjë për të bërë. Ne do ta shohim përsëri nesër. A je sigurt, vla? Mos e bëja të depresion. Në rregull, pra. Faleminderit. Atëherë, shihemi nesër. Dakor, vla. Zotrim e tin, jam Firat Ajazi. Duhet të keni kopi rezervë të regjistrimeve të kamerës. I duhet që të gjitha këtu sa më shpejt. Duhet t'i shoh ato. Dhe mos i thuaj askujt të lutem. Të faleminderit.
Dëshiron të flasim pak zemër. Ma thuaj, atë kujtohet se çfarë po kalon të Meltemi? Por ti nuk e di se çfarë më tha nëna e saj. Ajo më tha që Gjuneshi më mësoj se si të bëhesha nën. Kur doje ta qoje Meltemin ti, në një vend të sigur, kur nëna e saj e trajton të keq atë, të kujtohet? Veprimi yt ishte një mësim. Një mësim kaq i madh për nënën e saj zemër. Ajo kur nuk e trajtoi keq më Meltemin. Fal teje. Ose për shembull, miqtë tu në jetimore, me leku dhe disa të tjera, edhe ata të trajtuan keq në fillim ty. Por pastaj çfarë ndodhi? E pesi ishin në dasmë, ata ishin kaq të lumtur, a të kujtohet? Edhe Halla Gylymser për shembull, edhe ajo. Ju e doni shumë njëra tjetrën tani, po kaloni shumë mirë të dyja bashk. Edhe unë, Gjunesh. Ti më mësove mua si të bëhesha nën. Edhe shumë gjëra tjera. Ti ke një zemër kaq të bukur e dashur. Ka një vend të vogël për të gjithë në zemrën tënde të vogël. Ti u jep përfitime të gjithëve në jetë. E di që ke frikë edhe nga Dila. Por ajo është shumë emocionuar për shfaqjen tënde të kërcimit. Ajo... Ajo është nëna jote. E sigurisht që ashtu është. Asgjë nuk mund ta ndryshoj atë, pavarësisht se çfarë ndodh. Unë ty të dua shumë. Unë do të jem gjithmonë me ty në çdo kusht. Ndoshta është koha të të gjejmë një vend në zemrën tënde edhe për nënën tënde. Mjekët nuk mund të ndihmojnë atë bukuroshe ime. Vetëm ti mund të ndihmosh atë. Dëshiron të lexojmë një prall. Mirë. Largohu me njën atëherë. Leviz, leviz, leviz. Po... Na ishte një herë. Eja këtu. Një vajzë varfër, por e lumtur, jetonte në një kasolle afër pyllit. Kjo vajzë re. Më falni, kam vendosur një alarm për kohën tuaj të ilaçit. E di që do t'ju lodh këto ditë, por... Jo, jo, as pak, Jasmin. Unë dua të përmirësohem dhe të ngrihem së më shpejt. Nuk po ankohem as pak. Edhe zonja Imran është gjithashtu shumë e vëmendshme me ju. Ajo më pyet për ju çdo ditë. Është e qarë se të do shumë. Pra, kështu duket nga jashtë, e? Më falni, nuk ju kuptoj. Imrani ishte një vajzë kaq e bukur. Isha shumë i dashuruar me Imranin, e doja shumë. Isha gati të bëja gjithë shka për te.
Ju flisni sikur nuk e dashuroni atë tani. Mos më keq kuptoni mua. A nuk ka ndonjë problem mes jush apo jo? Jo, jo. Nuk ka asnjë problem. Unë dua të flej tani nëse më lejon. Sigurisht. Natën e mirë. E dashur Lamia, përshëndetje. Më vjen keq që të telefonova kaq vonë, por a do të shkojmë të ecim së bashku nesër apo jo? Më lajmëro. Mirë, mirë shpirt. Natën e mirë. Se gënishi, ajo nuk ka baba. Ajo ndoshta të zgërcej me nënën e saj. Nënën e saj është një grua shumë e frikshme. Edhe unë kam shumë frikë prej saj.